Përshëndetje miqtë të alarmit, mirë se erdhët në këtë të mërkurë jemi? Po, më duke si e mërkurë, nga qerja si e mërkurës. Ja, më bërë lëmsh. Vedëm të minuta pas orën 21, me gjithë këto që ke sjellë ti thash, me që ka mungesë ujë në shtëpi, po i laja racionis. Me këto gjyrërat. Jemi live, unë jam Dajana, ky është Armieri në një super alarm sot. Dhe ky është alarmi në Ora News. Miqtë alarmit. Miqtë alarmit është Klajdi pa tjetër. Është Klajdi, është nderime. Nderime tamam. Dhe miqtë nderuar, mora ta pipon, nuk më shkon poshtë, se për këtë do flasim të uruarin dhe për këtë tjetër. Të ngeci? Nuk e afrova fare. Ah, okay. Pika që të bia më i tha. Mirë, çfarë na ndodhi? Dje u mblodh Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Në krye, presidenti Republikës, normalisht. Pa, ka një 10 vjeta që nuk mblidhet, tha, në këtë formë, tha. Dhe presidenti dhe këta të tjerë, rreth e qark, normalisht, që biseduan, tha presidenti, nuk kemi në një rrezik, tha, fat shkurta, po do bëjmë një gjë fat gjatë. Tani, unë presidenti të Republikës, u t'i them sot, dhe gjithë autorve, kantautorve, bashkautorve. Dirigentit. Shefit orkestrës. Orkestrës. Balerinje, balerin maestri, balestri. Nimi, pa të din. E dhe to, dhe theme të atyre. Po, që për mban skenografia, nga i pari ke fundu dhe theme. Jo, nuk në ka noset në një rezik. Po ne si shpëtojmë rezikut nga mëngjesin në darkë dhe shdo bëhet me ne. Këto që shihni këtu, nuk janë mallra të skadora. Janë mallra, kjo këtu për shumë dhe pas ka shtator, jo, më falë, 10-or 2014-ës. Një kësillë për mua, besaj. Këtë tjetëri, jo, larkë qoftë. Këtë paska 2015-7-or. Këtë tjetëri, paska tapën e rilindjes, nuk për e gjeti ku këtu. Për dhe këtë është yhy shumë. Këtë tjetëri që nga 2014-ën në gusht. Që nga gusht 2014-ës. Pra, janë të gjitha të konsumushme. Mirë po, që farë ndodhë? Këtë është bronda datës kadensës. Me këtë mosu merëni. Që farë ndodhë, miqtë nderuar? Na vjen një zotri, mos haroni, nuk po shkëputemi nga çështja e sigurisë kombëtare. Vjen një zotri këtu, emigrant, jo emigrant, e ta quajmë i arratisë, se ka ikur që vitin 85, pra, kur ngordhi Enveri, iku kë, u arratisë, djalëri, iku. Këtu atje, na merë shtetësinë Gjermane, dhe vjen të investoj në vëndin e ti. O, vëndin e ti bjeshkët e Bajramcurit. Ta shohë e mjerë. Mishte emisionit alarmi, gjitha i rrugëtim që bëm, ishte për në fshatin Shqipshan të Tropojës. Kemi mbritur tani nga krye qyteti këtu. Në fakt, ajo që do të përcjellim sot në emisionin alarm është një temë, le të themi, jashtëzakonisht me ndikim dhe impakt tek njerëzit. Shpeshherë flasim se në treg ka produkte nga më të ndryshmet, por kërkojmë gjithmonë një produkt origjinal dhe një produkt cilësor. E gjithë kjo që shihni është pjesë e një investimi i cili ka pasur pikërisht këtë qëllim. Ka nisur për para 10 vjetësh, por pengesat do t'jenë këto që zoti Gens Bajri, që unë kam në krah, do t'na shpjegoj. Po, mendimi im ka qenë që të bëj diçka kështu në vendlinjen time. Jam emigrant, i iku në vitin 1985, i vendosur në Gjermani. Thjesht më lindi idea e një prodhimit të langjeve shqiptare dhe ujit nga zona tona. Kemi marë ujtë analizat këtu, kemi qurë në Gjermani, kemi bërë, ka ndalë shkëllqyra me përmajtit që duen që i përkasin. Kam hy me dy shokë me qëtëmi në Gjerman, kemi ba bisedet tona ato projektet e gjonat, kemi ardhë direktur, kemi investu këto, kemi pasë në fillim probleme jo me toke, me kuta di unë e këshu, djetë se nga ka ndalë njën
23 pronar dhe i tashi, përfundimisht, është zgjidhur çështja tokës, nuk kemi, ka qenë, përfundoj si një rutinë, mbaroj kjo. Po tash ka ngel për arsye se unë mendoj kjo është një pengesë indirekte nga prodhimet e huja që vinë këtu në Tropoj. Ne do shkojmë dhe do shohim në Bajramcur, do shohim edhe në Kosovë, gjitha që janë prodhime serbe, vinë legal, ilegal, në Kosovë, nga Kosova vinë po legal, ilegal këtu në Tropoj, edhe shpërndohen. Prandaj, në një farë mënyrë ose në një tjetër, ne pengohem që të përfundojmë një investim që tashi me marrjen e ujit, andaj që kemi marrë në fshat e deri këtu, kap diku rreth 300.000 euro. Thjesht unë mendoj, janë indirekt, direkt oligarket rus, serb, shqiptar, që nuk lejojnë zonat e veriut që të zhvillohen. Ndërkohë investimet e tjera të ngjashme kanë në këtë zonën? Po ka pas tentativa pak a shumë si kam qenë unë, sa të dush. Po, absolutisht, jo që kanë dështuar, po pengesat janë të ndryshme, sepse mallrat monopol që vinë, ka anë e manë Balkani që vinë këtu në Shqipëri, na blokojnë edhe ne. Çfarë do të prodhonit këtu, në këtë fabrikë? Po këtu kemi në Tropoj mollat pa fund, mollat që janë bio të pa fund, që i kalben në fush, kemi boronica në të pa fund, që të bajmë një prodhim me langje, me lang molle, me lang boronice, në uj që të hedhim shumë treg, kjo është e prodhim dhe nuk kemi pas nevoj as për tregun e Tiranës, as Kosovës, vetëm këtu në Tropoj, vetëm kaq këtu Tropoj të ambulosh, do ishte e mjaftueshme. Ndërsa tani miqtë e emisionit Alarm, do të lëvizim nga kjo pikë ku ndodhemi, së bashku me zotin Genci, për të parë resurset natyrore që na ofrohen në këtë vend, të cilat mund të shërbenin si lëndë e parë për prodhimin e produkteve në këtë fabrikë apo jo. Po. Lëvizim? Po, lëvizim, ne kemi shtrit tubat. Gjithandaj jo ndonjë vetëm nuk kemi bë lidhjen e ujit, sepse do të këto toka, sepse ndem këtu ka shumë. Këtu zonja Ariana, kemi këtë burimin. Nuk kemi mundësi të bim të këbërimi tjetër, se është shumë vështirë, shumë nuk la qënë makina dot, po këshu e në bërimi gjitha këne, janë ujë analizum, ta që shëve pa komentu. Nuk ja ka... pra mishte emisionit Alarm, një mrekullie natyres, të cilën ne e shohim, kjo është lënda e pare, cila do të shkonte në atë fabrikë, dhe prej vite ndoshta ne do të kishim një produkt shqiptar. 100% e sigurt do të kishim një produkt shqiptar. E të mërshme. Një përra. Komplimentet e mija njërë për zotrin, për guximin. Dhe dyta ishte aj që bukur Tropoja. Sa po rrinë, po me ndojë, mos shiko para ato, se si ato Tropojës ato. Jo. Armirë, gjbëjmë neve këtu, ujë dilte nga burimi. Po. Ta ma më kishim bërë vetula zgane. E piku qedra ujën? E piku qedra ujën? E me shtatë koka. Jo, s'ka nevoj të ketë shumë koka, mi afton një për të pirë gjitha të ujë. Jo, jemi shumë koka me thënë drejtët. Oh, mi që të ndërruar që farë ndodhë në të fëndë. Në të prallë, në të perlë të natyres. Shumë e bukurisht e vetë. Me burime nga më fantastikët. Me pem nga më të mrekullushme. Ty e dini me nam gështenja e Tropojës. Ara. Kemi arat, kemi boronicën, cilët ka dashur zotit da kemi këtu, po këto gjyshini janë strpski. Një sekund, më një sekund, Armir, me gjithë se më duhet mami për ta përkthyer, thot voda koncentrati, ujë thot i koncentruar. Po, ujë koncentruar. Po, limunska kiselina me limon, thot, po. Pasterizan, ben... konservansa, e pasterizuar e konservuar. Bene. Pastaj, thot, ambalaje, poslije, o davra e ambalazhuar. Thot, o ma, hajte përkthije. E shtuplume. Po, voda koncentrani, kjo është, me thënë, uj, koncentruar, i ambalazhuar, pa ngjyrus. Jo. Thot, këtu. O që konservanti, o që koloranti, o që fare. Edhe koncentrat, thot. Mirë. Tani, ne nuk kemi asit, se mos abidet njërë të që kene me këto produkte. Gjanë, të gjitha këto, shumë mirë që janë. Unë jo gjanë, fryrur këto. Mirë, po theme një gjëneve, janë produkte të shkëllqyra, janë produkte shumë të mira. Mirë po, hynë këto lloj lëngjesh,
Dhe nuk stimulohet produkti vendas aty. Pra ishim tek siguria kombëtare. Vin kompani, do thonë ju, a mos e kosovar janë? Oqi, oqi. Sepse grumën do në shtëpi. Plaf. Shkojmë neve dhe pyesim, si ishim tulur, i morëm nga këto produktet, pam e krefëm tregun e Tropojës. Çat haje, çat pije. Shkjau këm kryq në Tropoj. Serbis, një ta marrë atë me këtë numër telefoni. Pa. I tham, si shkon? Mirë, tha, po një këshu, o, tha... Ubo, ubo, ka tha mirë. Fratello, tha, të sjell, tha... Ne, se nga trova me një tem tjetër. Ju do të shihni se si Bajramcuri, gjithë ai rreth, është i pushtuar nga mallrat serbe. Dhe si shta zotria, prodhimi vendas, ose mundësia për të bërë një prodhim vendas aty, është Zero. I kanë krijuar, ndoqë që të një materialin e parë, kanë krijuar qindra pengesa për t'investuar, ka ardhë bashkë me Gjerman, sa e ati e tonë, qindra pengesa, jo toka e këshu, ka regulluar tokën, i thonë ashtë i këto gjërat e tjera, nuk mundesh mirë. Të shohim se si, nga ana tjetër, produkti një vëndi mik, si që ka qenë jetë e motë Serbia për Shqipëri, ka pushtuar, të një gjaku, thuaj, ka pushtuar krejtësisht atë zonë. Ta ndjekim. Në Tropoj hynë vi 20.000 euro në gjdo ditë, hynë Tropoj mallra që vinë nga Serbia, në Kosovë, nga Kosova, në Tropoj që janë jashtë gjdo lloj standardi. Se velu, në falë, bëj një pyetje, këto donat nga janë? Kosovë. Kosovë. Të mija janë, 700 lek dhjetë anë. 700 lek. Gjitha këto produkte për Kosovë të anë? Kosovë që për një janë, më kategorit. Gjitha në shita. Bërë janë, të një përshë të janë? Amita Kosova. Amita Kosova. Prodhon në Kosovë këto. Ku janë? Nga janë? Kosova. Kosova. 2 litra. Po molle ke? Kemi gjetur edhe një mori të madhe produktesh, lëngje, për cilat ne kemi parë dhe kemi kërkuar. Një pjesë e mirë janë lëngje boronice, ja ku i keni, 2, edhe një tjetër, 3. Diçka, zoti Genci, që në bëri shumë për shtypje, ishte fakti se ky lëngu këtu, i cili ka një, le të themi, gramatur prej 2 litrash, kushton dhe vetëm 80 lek të reja, në vëndë 800 lek të vjetra. Si ka mundësi ka shlirë? Po kjo, boronica ka një veti edhe dy kokra, po t'i hësh në ujë, ato japin ngjyrën. Këtu është vetëm ngjyrë se s'ka, prap se prap nuk ka cilësi. Shkojnë në Kosovë, nga Kosova shkojnë në Serbi, prodhohen atje, ambalazhohen në Kosovë, vinë shitin prap tek ne. Alo? Alo? Dobër dan? Dobër dan. Izvini, ja ne pričajmë dobro serbski. Se se razume. E, fala lepo. E, hoqë da të pitajm, to je eka... Eka cokova laberion. Da, e, koliko košto za proštyk, pro jedno? Koliko mogu da uzmim za... Ako dođim nešto pro jedno nedelo, jedno, kod nas kaži mauna, ja sam od Albanije. Aha. Koliko košno, je samo jedno, na centu. Kjo është pronori saj është serb, prodhohet diku, prodhohet në Serbi dhe në Kosovë, e shitet në Tropoj. Unë mendoj se kjo 300 lek dhjetra, kjo është nuk, në asë një mënyrë nuk instifikohet. Kjo nuk di që ka mranda kjo, për 300 lek, si me thonë, Shqip, lëngë sapuni me pas nuk vlen. Gjuslave më duke që është kjo këtu apo jo? E dyta?
Po, njëjta. E treta? Mfalë, njëjta histori është për gjithë Ballkanin. Kjo ndodh me Greqinë, me prodhimet greke, me prodhimet maqedone, me prodhimet serbe, e ku ta diunë. Ne jemi veç konsumator. Edhe këtu vazhdon përsëri historia e gërmave slave. Miqtë e emisionit ton, ja ku i keni. Mirë, unë kam një pyetje dhe për këtë dua sqarim të detajuar, të holësishëm, dhe pse sot nuk kemi shumë kohë. Ne jemi një shoqëri globaliste. Po. Tani, se në fillim u rrëmbeva nga entuziazmi ju shqiptar, jo se tani çfarë të keqe ka të marrësh mall nga Maqedonia, nga Serbia, nga Serbia në këtë rast nga Rusia? Absolutisht asnjë të keqe. Nuk po thot njëri këtë. Pra. Jo, faleminderit që ma bën pyetjen, po askush nuk po thot këtë. I lumshin krahët atyre që i prodhojnë kudo në çdo shtet të botës to, dhe atyre që i sjellin në Shqipëri. Çështja është këtu. Në këtë botë globale, një, qeveria, pushteti, politika, si po e përgatit këtë popull që të përballoj këtë sistem global, sepse nesër, shqiptarët vërtet sot janë konsumatorë të këtyre, sepse kanë dy lekë në xhep. Po nesër s'do kenë as do dy lekët. Si po e përgatit ja pra me 300 lekë, jo, kutia? Voda konservante. Tjetra, duke qenë se po prishet tregu vendas dhe Shqipëria po bëhet shtojc e disa tregjeve të tjera, normalisht ky është sistemi i këtij tregu të lirë dhe i bie që nuk do të ketë më në kuptimin ekonomik një treg shqiptar. Pra, do të jetë shtojca kësaj. Ishim tek ajo siguria kombëtare që nisëm që fillim. Pa, pa, pa. Për ta konkretizuar, rasti më i bukur ju do të shihni është një familje që mbledh Boronica. Prap në Tropoj. Në Tropoj pikrisht atë zonë, në faqet malit mbledh jo kështu në një thes, tonelata, o tonelata, boronicash. Shikoni një humor të zi se çfarë ndodh me ta. Fjef, në qofë se flasim këtu për boronicë, boronicën e ke shefi që i ka dhej, mrapa shkëldzenit, mrapa si për padeshit, andaj, ke me hektarët e tarë pa fund si boronice, sa gjoja i hanë. Edhe i pjesim në ledhin e shkojnë dorë mas dore, përfundojnë në ledhin këtu me 1 euro kilo, me sa di une, të cent, përfundojnë dhejnë 400 euro të rektarë i fundit pikun në prendim. Ta shkja sër 1 euro me 400. Kemi ardhë në një shtëpi tani. Ky produkt që shihni është boronicë e Tropojës, që prodhohet me shumicë këtu. Edhe kjo mund ishte një lëndë e parë e shkëlqyer, le të themi, për prodhimin e lëngjeve në fabrikën tuaj apo jo? Po, pikërisht ky ka qenë qëllimi im. Jo vetëm boronicë, po i rrushit, i lëngjit, rrushit, lëngjit, mollës e tjera e tjera. Mbin vet apo mbillet, kultivohet? Jo, boronica edhe mund të kultivohet, po këto që janë këto janë të gjitha natyrale. Kjo që ndodhi mishte emisionin e alarmit ishte pas skenar. Ne erdhëm këtu në një familje për të kërkuar boronicë, por çfarë na ndodhi teksa pam boronicën e zonja shtëpisë na përgatiti, siç është edhe tradita shqiptare, një gotë me lëng dhe ja, si për çudi, është lëng boronice, blueberries. Por gërmat janë slave, që do thotë nuk është një produkt shqiptar, por ato boronicat fare mirë që neve pam dhe shijuam, mund të përbënin këtë produkt në fabrikën tuaj. Po. Këtë boronica që i pat ju, janë mbledh këtu, shku përpunuar në Serbi dhe ne në ardha shesin ne. Kjo është original si Kolombi me Indian, bëjnë me ne. Tashi kjo është e vërteta. Tropoja, nuk dija dinë edhe i rama ku ashtë, është në Shqipëria ku ashtë, këshu edhe atë partë, jo se do me imbroja atë partë, dathi kali, mathi kali, nirma janë të tanë. Hajë këzuar bërë një zatonat, të ambalazhume në Serbi. Ku, sa larga është pja juaj keni mbledhur këto? Këte kemi mbledhur 2 orë largë, bëjmë që të dalim në biesh, këthovë neve, bashurëti me 2 vlezet e ti ka pikën e grumullimit atje, i binë në pikën e grumullimit të binë nga gjitha bjeshkët që i pa t'ju këtej, nga gjitha bjeshkët më të grumullimi bërë njës njëm, pas taj me makina, me orka të ambalazhume, i dërgojnë janë të lidur me një firmë kosovare, ata mërëna note bërë njës atë njëm, asë i që më lidhën pak e tërë në orka, të mërëna note ambalazhohen e shkojnë në për makina shkojnë në Serbi. Pra kjo boronicë e Tropojës shkon në Serbi? Në Serbi. Ma bashorti im që është i lidhur me... Që shkon? Që është 5 vjetë, bashorti im me 2 vlezit ka pikën e grumullimi, që është 5 vjetë. Më lidhën nga 100 sa tonë.
Pra, 100 sa ton boronic, mblidhen nga këta njerëz fisnik, qohen në Serbi dhe teksa punojnë ndedhin boronica për të shuar etjen, ti nga lëngu sërb që vjen me lëngi boronicës. Një ndërthurje e shumë e bukur. Mirë, këtë shoqërinë globaliste, bla bla bla, deri diku e kuptova. Siguria kombëtare çlidhje ka tani me mbledhjen e boronicave. Ah, sepse zotëria thotë që ky treg global që është ndërtuar, kështu thotë, është ndërtuar për interesat dikujt. Madje ka një akuzë që unë zot guxoja ta nxirim në transmetim, nëse zotëria nuk do të shkonte më pas me këmbët e veta në prokurinë e përgjithshme. Kush e ka bërë 21 janarin? Ky zotëri dëshmon që është dora ruso-serbe, thotë ky zotëria. Do thoni ai di disa gjëra dhe në disa tjera ka qenë prezent tek 21 janari, kaq po ju them unë kusurin dëgjoni vet. Unë jam dëshmitar që 21 janari ka qenë një puç i organizuar nga ruso-serbet dhe unë jam ai që kam lajmëruar shtetin shqiptar që 21 janari, qëllimi 21 janari është që të rëzohet shteti shqiptar, që të realizohen qëllimet gjeopolitike të Rusisë. Tani ju do pyetni nga di unë nga ashu, unë do t'ju them vetëm një diçka, një fakt. Unë punoj shofer taksi në Gjermani, kam 17 vjet, një rast kam vozit një, nuk do t'a them se kush, po një personalitet lartë të shtetit shqiptar, që është takuar me një rus, shtetas rus, që vinte nga Moska, në Würzburg të Gjermanisë. Bile mas i hymë bised, ne pime edhe një kafe së bashku. Në atë kafe, edhe unë kanë ftu edhe këmë marë pjesë, bile këmë pagu une, u të regoj kohën, vendin, kur, si e si. Bile shpresoj që edhe shteti Gjerman qofë se do tjeti drejt, fjala shteti Gjerman qofë se do tjeti drejt, në aty ku kemë pi kafen, janë kamrat që mund mi marë kamrat siguris dhe për ta pa këto. Kure kishit këtë informacion, e lajmëruat për pare 21 janarin për atë që ka do të ndodhë të shtetin shqiptar? Po, unë këm lajmëru shtetin shqiptar para 21 janarit, formën se si këm lajmëru e nuk do e thëmë këto. Por, unë kam edhe një tjetër, unë kam që një letër Zotit Berisha, konë kërë ka qenë kryeministër, dhe i këmë ba një shpjegim më të sakt për rastin e 21 janarit. Edhe unë maj përgjësi për këtë që e thamë që pse këmë lajmëru në shteti shqiptarë drejtësia leta zjedhin, është një informacion i gabum që i këmë thanë unë pa në atë mjërë se si i këmë quë, apo është një e vërtet se është që ka qenë një puqë. Zoti Bajri, kjo është një akuzë shumë e rëndë. Juve në organit e drejtësisë, deri tani, keni shkuar? Kam prova që në qovë se ju më shëqëroni, do të sot, ose nesër, do të shkojmë në prokurori, ta denoncojmë dhe do të aty i kom gjitha provat me veti. Pas përis denoncimit në prokurori, qëfar prisni nga shteti shqiptar? Po, pres nga shteti shqiptar, pres që tjenë edhe i disponumë që të zbarë dhe 21 janari, të mos ngritin akuza politike nda njën i tjetit, për të presë që të zbarë dhe 21 janari. Në qofës në rastë të kundu që nuk donë të zbardhin, donë të heshtin, donë të fshejnë, unë jam i gatshim, atëshi me shtetin shqiptar, mena dhe jashtë shtetit shqiptar, të përgjigjim që shtë donë. Zoti kryeministër urdhëno bashkëpunon me drejtsinë, kur ma i forët nuk bërësh se tash, urdhëno. Unë jam aj që akuzoj, jo akuzoj, po dëshmoj për 21 janarin se ka qenë një puç ruso-serb. Këtu kemi ardhur pranë prokurorisë përgjithshme. Jemi me zotin Gens Bajri, i cili do të drejtohet tani këtij institucioni. Po, unë do shkoj tek prokuroria përgjithshme, do të drejtohem me sadin kryeprokurorit apo këtë më afër ata që të dorëzoj denoncimin tem për rastin e 21 janarit. Dhe sigurisht afrimin tuaj për bashkëpunim apo? Absolut, absolut, absolut. Dhe unë i marr përgjegjësitë për ato që thash më lart. Shkoni atëherë dhe ne do t'ju presim këtu. Okej, rnafsh, faleminderit. Shohim në këtë moment që zoti Gens Bajri po del nga prokuroria e përgjithshme.
të komunikojmë se çfarë ka ndodhur, çfarë ndodhi aty. Po, faleminderit, çohat ato zonjat, pritet mirë. Edhe ja u mora faktisht tani ne vetëm me post shërbejm, po gjithsesi ju luta dhe më dhanë këtë numër protokolli, tha që u protokollu, u si quhet u. Po, u protokollua kërkesa po. Juaj. Me numër 442, datë 12/3/2014. Kallëzimi, fakti që i luta do të thashtë ta marrin zoti Adriatik Lala, po thashtë gjithë si ju dini ma mirë se ku i qëni këto, nuk është punë e imja, edhe kash. Falenderoj përzemërësisht stafin e juj, Orion News, edhe emisionit Alarm. Ne emigrantët përpiqem të jetojmë me problemet e vendit tonë këtu. I kemi parë dhe emisionet që janë të ngjashme si që janë ata po quaj kështu konkurrentët e kuta diunë. Edhe ato kanë qenë të mira, po gjithsesi ju më keni bindë se jeni të paanshëm, jo politik, jeni kështu të paanshëm. Zoti Bajri, komplimente për guximin. Se çfarë detaje është tamam, ka pasur ai takim apo 21 janari, e di prokuroria duke qënë se Zoti Bajri e ka bërë denoncimin në prokurori. Ndërsa, për mallrat që vinë nga Serbia ose nga Kosova për në Tropoj, e konstatuam ne dhe ky është fakt. Ndahemi për momentin publicitet. U dëndëm duke pirë lëngje serbe dhe me një erë u këtire për pjesën e dytë se prapë kemi bomba, një qikë më të leta se bomba e parë, me gjitha të mbeten të tila se janë shumë këshu të guzim shumë njerëzit sot. Shumë trime. Kanë shumë besim të alarmi, kështu që ne i falenderojmë pa fund. Atër, na vini grupë studentësh në një universiteti privat. Edhe na thonë, ne kemi, dhe kjo është kontrata për kace, ne kemi një kontratë me universitetin. Mirë po, thotë, jemi viti 3 të mbarojmë, universiteti ju në është i pa akredituar. Tuk i qeni pa akredituar, thotë, ne do të shkojmë diku tjetër. Në thotë universiteti, ja, do paguni legët që fëse dhe ikni. Të ndjekim të anoncimin. Në qëfar viti jeni pikse parë? Viti 3. Në vitin e 3. Për admisim biznesi. Shumë bukur. Cili është shqetësimi juaj? Çfarë problemi keni? Shqetësimi juaj kryesor është sepse këto nuk kemi asgjë konkrete për akreditimin. Kemi 3 vite shkollë dhe nuk kemi asgjë konkrete. Thjesht fjalë në ajër. Ky universitet aktualisht është i akredituar apo jo? Jo, nuk është i akredituar. Kur keni filluar këtë universitet, ju është premtuar se ky universitet do akreditojë apo jo? Po, në është premtuar, po s'kemi asgjë konkrete. Vajti viti 3. Ne kërkim që të largohemi nga shkolla, të transferohemi nga shkolla, sepse nuk kemi asgjë konkrete për punë akreditimi. Tani na nxjerrin probleme. Një herë kemi paguajtur 300.000 lekë. 300.000 lekë për çfarë? Për largimin, sepse në 300.000 lekë nuk kemi asgjë në kontratë. Thjesht e kanë vendosur si tarifë mbrenda shkolle. Do me thënë, është një kontratë të cilën ju e keni firmosur kur keni filluar vitin shkollor, dhe aty nuk shkruhet në asnjë pikë ku të thuhet se ju duhet paguani si penalitet, si gjob 300.000 lekë në rast largimi. Nuk ka asgjë konkrete. Nuk ka asgjë. Nuk kemi. Por ka edhe diçka tjetër që duhet ju pyes, pak më përpara nxorën një pretendim tjetër se duhet paguani penalitete për kamat pagesat që ju i keni paguar. Po, është e vërtetë. Po kamat vënese si dim të gjithë paguhet në moment që shtin detyrimin, jo pas 3 vitesh. Tani ju a kërkojnë vetëm për vitin e fundit apo për gjithë vitet? Për të gjithë vitet. Dhe sa mund të varioj kjo shumë? Sa para mund t'ja? Tashi, sipas është kontratës, sipas kontratës është 750 euro kesti, dhe i takon 10% i takon 75 euro. 75 euro. Për një semestër, i takon për 2 semestre takon 150 euro. 150 euro. Për vit. Po, 3 vite janë 450 euro. Po. Pra, ju leverdiste të paguanit më mirë 300.000 lekë që të largohesh sa 450 euro, apo jo? Po tashi të morësh edhe 300.000 lekë nuk ke asgjë kontratë. Okej. Okay. Tani edhe një pyetje tjetër. A fatet që ju mund të regjistroni në një universitet tjetër dhe kjo diplomë t'ju vlej, ky mund t'ju vlej, cilat janë? Është dhe të premten me 15 mars. Mhm. Pra ju duhet merrni dokumentacionin nga prendja është pushim. Duhet më marr patjetër dokumentacionin, por dokumentacionin nuk na japin, kanë zgjedhur një ligj tjetër që duhet deri 15 ditë që marrësh dokumentacionin. E i bën pyetje, po pse s'na i keni kërkuar që në fillim? Tha tani kemi tha punë qefit, i kërkojmë punë qefit.
Edhe ne duam këto të marrim shpënguljen sa më parë edhe bim edhe në radhë, domethënë. E po të duash të lësh shkollën, e mos të lë njëri, unë nuk kam pa. Sa i thonë të martu me zorë të popullit. Ta mame martu me zorë. Tani, unë nuk jam jurist, po nga kontratat jemi edhe jemi shumë juridiksa këtu. Përcëlluar hera herës dhe thotë këtu. E licencuar me vendimin e këshillit ministrave të për programin anë, akredituar, thotë, me urdhrin kaqë. Që në këtë moment që thotë akredituar dhe s'ka akreditimin, për mua kjo kontrat është nyllë. Nul, nul. Do të shkojnë le fonse. Nul. Do të thoni në francezët. Ose si shkojnë nga latinët. Dhe njëni nëndë do të gjitha marveshjes. Pa. Nëndë një, palët meren veshë atje, për kur s'meren veshë në rast se këto përpjekje nuk rezultojnë sukseshme, atere kompetent. Pia lëngu në kontratës. Gjukata shkallës parë. Që nuk mund të mbaj lek, por duhet këshu. Tani në shkuam dhe folëm. Folëm, në fillim në pritën mirë me kamerat, por pastaj na folëm pak fshetas, mi po doti, kishte vendosur veshin kamera atje dhe dëgjonte. Pa dashje, jo se doni. Na thot zotria që ama se ti presioni ishte. Megjithatë do të paguin kamatën, tha. Se janë vonuar. Po mirë, kamata s'e paguën. E mos se po s'ka gjë, se duhet se kështu dhe na thot dhe një gjë të madhe, gjë që ka thënë dhe kryeministri i Lindjes Edi Rama. Ama na thot. Këto universitete ta janë çik kështu. Nëse ta ndjekim. Wow. Regina, Si jeni? Unë jam Arsen Laski, gazetar i Orën News, në emisionin e larmit. Kemi një ankesë nga studentët e këtij universiteti. Mund të flasim me dikë? Patjetër, hajde në zyrtim e lartë. Okej. Okay. E doni kështu me kamerë? E mira, jo ishte. Hajde. Në datën 27 shtator, të vitit që kaloi, kishte mbledhje e këshillit të akreditimit. Qeveria e ngriu. Ngriu drejtori, ngriu këshillin e akreditimit, ngrit në gjitha gjera, ngellëm në tako. Tani studentët me të drejt janë të shqetsuar, edhe thonë, ore, kur dhe mërë këto diploma neve, do në njët, apo nuk do në njët në gjëti. Tani unë, si përgjegjës, si kështu, si biqim se dhe jam rektor de facto, ju kam marë për Sipër, edhe ju kam thënë. Në qoftë se do ketë pengesa për akreditimi, unë do vijem dispozicionin tuaj, sepse transferimet, si për me liqë, bëhen deri në 15 mars, 15 semestrin e dytë, 15 shkurt, kërë dhe sot e dhja e meli, 15 shkurt, 15 mars, ku aqë kur bëhen transferimet për tipur. Po normalisht në vitin e tretë, me regulorit brëndjë me këshu nuk bëhen transferime. Në semestrin e dytë, për masterin e ka ndaluar edhe ministria, nërsa këtu thotë, do të vendosin regula vetë, se si të brëndshme me statute dhe me rregullore, se si mund të bëjnë lëvizje, se mund këtë tjerë që si pranojnë. Nëse nuk e hyjmë aty problemin, por sidoqoftë ishte data 15 për këtë problem. Dje vajta takova edhe përdje këta drejtora në këtë, por nuk ishte ai qet. Më thanë, punët janë në rregull, po unë do të isha me student, shumë rregull. Edhe dje i kisha këtë zyrë dhe u thash që prisni deri nesër për sot. Takoj se kisha lënë takim në orën 2 me zëvendësministrin. Më priti, më duk njëri shumë i djali mirë, më duk shumë korrekt, më duk shumë gjerët e tjera. Kisha marrë me vete këto edhe i lashe atje, edhe figuam, edhe i shpjeguam, më tha, këto gjera. Kemi ngarkuar, e kemi që blokuar. Shumë ngarkuar, dërë dhe resha, e apalit, e reja, një bosë, rë bosë, nuk e di qërë që atje. E dyta, të gjitha këto që kanë ngeru në mledhja dite, do të kalojnë këshillën e akreditimit prapë, po në atë këshillë. E liruam edhe atë këshillë, se kemi foli me anglezët dhe anglezët thanë që të të marojnë këta që janë kështu. Kështu që brënda datës 20, më thënë aji, brënda datës 20, këshillë e akreditimit jep okej për këto tuajat. Edhe unë e shpjegova studentit, themi, në qo se do vinë, do zëndës ministri, po të thamë ndryshë ata, në qo se, sa i ka mullarësim e lartë, do lëkundet pak i thash në këte, unë do të them, të iknit gjithë. Dhe nuk keni për të pagur asgjë. Po ka mundësi të regjistrohen në vend tjetër? Po kush i merr? E mashtruesa do dalin gjithë shkollat e të bënin kanë dalë në televizor, presim transferimet. Prandaj themi që është kjo, është pse më çfarë? Si çfarë? Shkolla private. Jo, shkolla private, por çfarë se bën këtë politikë, thonë që i kërkojnë kështu. Diversion, më që duan studentët. Duar parat. Duar parat.
sepse shkollat e tjera kanë bërë për shembull që qoftë do largosh të paguash 500 euro, sepse u kanë bërë planifikim, do paguaj pedagogët, do paguaj këto gjëra të tjera. Jo, jo, e ku që shkruar, shkruar. Edhe këtu nuk është shkruar. Edhe unë njoftova se unë tani nuk do të them studentëve, u thash atyre në qoftë do marr okay negativisht, domethënë do të jem kundër pronarit dhe do them që tikni mos paguani as i lek. Nuk më amendej që të gënjeni thonë që s'u kam thënë kështu. Jo, kështu thënë. E, u kam thënë unë. Ndërsa në të kundërtën, unë nuk kam qejf që tikni, edhe mua do më keni kundër, nuk kuptimi që sepse nuk po ikni më tashmë. Jo, jo, kanë kanë, kanë prezidenta ata dhe kanë se ka vënë një vërsë një vërsë tjetër, edhe kanë vënë çka ti ulje këto që ne. Vitit dytë dhe vitit tjetër kanë me kontratë. Ndërsa ata nuk u shndërve këtë vitin tretë. Megjithatë ne u tha fola me të unë nuk u kërkon. Okay. Nuk ua kërkon atë gjë, do i marr shpenzimin. Po më diçka tjetër? Jo, ja, një minutë këtë s'u fal. Këtë pse? Po pse s'u kërkon? Jo, jo, jo. Kërkuar më parë. Jo, që i kemi kërkuar më parë, kanë dalë. Dëgjoj tani, shikoj se problemi. Jo, jo, ti tani ka kontratë. Po. Ka ardhur kontratë. Po. Se më fal, mos më përkeq tani. Po jo, jo, po flasim. A më thjet deri tani që se kemi kontratë po? Me kontratë. Dhe ku ato që kanë kontratë? S'ka pse të mos ja kërkoj. Derisa ikën, nuk i përmbahet kushteve. Se po ti ishte për që ishte për fajn tona, sa të që kërkoni. Bile dhe thoshëm falemderit dhe qoja unë kudoj, kam si gjerit. Po në qofë se ajtë tani, unë e garantoj, unë kam ka qko, vetë bizitoj me atë, bizitoj gjithë dhe gjithëra. Tani ata talë me mua, disa, ata dhe thonë që, ale, bjerë dhe unë dhe se qëshu, mi, bjerë dhe se dhe ne dojkim, tani dojke shko, shkjo dhe të rime që gjerë. Shkjo dhe të rime, jo, jo, jo të pagu, shkjo dhe të rime të puna është bërë. Provimet e ke marë, më falë, i ke marë të gjitha lëndë mësimit të zhdën. Edhe çfarë do të bëjnë këta? Do paguajn gjithmonë kamat vonë se çfarë kanë bërë. Po, kjo është gjithë janë me kamat vonë. Jo, janë. Ja, janë, ata që kanë kamat vonë. Kamat vonë. I thotë ai në fakt që kanë zjerë. Po nuk e kam dalon, nuk kuptimi që e kanë ja fokarenja, shuan de këta sepse kanë zjerë llogarisë ka si amban. Ja, e kanë zjerë kamat vonë, sa të më thaqë mbrëm ajo. Ju talleni profesor dhe në rrejnë i lëmë të i dalim kamat bënesa, di kam këtu më kanë gjithë që do e bëjun në kuptimin e të vërë tjereve. Ne kemi bizetuar me ata, me që janë, shtu janë tanët, të kemi marrën e të mira, e ka nga halli, kanë hapë prindri nga ka takuar për shumë njërë thotë si kam mundësit të ishtu me bëhanë fjallë e vjenë. Kemi ndërhyrë, që unë s'kam drejtë ndërhyrë për këto problemi, se unë kemë. Me gjithë atë, në rrasje konkret, tani ka drejt të kërkoj administratorin mund të shtrojë llogaritë se ikën se i paguën ajo pse. Se i thotë asaj të financës tani i thotë këto po shpjegoj tani nuk i paguaj. Jo, jo, ata. Shiko, tani në qoftë se ata rregullisht edhe po të rrin duhet i paguaj. Po është tjetër punë se marrë vendimin edhe ua falin. Është çka tjetër. Kjo është ideja, domethënë kjo është një kontratë. Zbukan shkollat private armi. Po jo më pak pas. Nga 2-3 nxënës. Po 2-3 nxënës, a është tani sa ai shumë sa janë shtuar si këpurdat pas shiut, normal që nga 2-3 nxënës do kenë. Po më një gjë, të lutem, një gjë nëpër universitete e mësoka. Po. Qeliria është një gjë virtuale, ti paguon skllavërinë me parat e tuja. Jep 2 lekë hyn valle, jep 200 e s'del dot. Pagove lekët universitet. Nuk ka më, më kollaj ndajsh nga gruaja se sa të lë shkollën. Shkosh në shkollë tjetër. Armir, e paguan shtrenjtë, urdhoni. Si të shkon mendja te këto gjëra? Sepse janë studentë do të mësojnë këto. Në emisioni ke çik të luhatura mendimet për shkollën private flas. Sepse miqtë alarmit dolën pastaj me këtë informacion që mor, jo, më fal, lutem. Të lutem. Jo, se pa njerëzit i 5 minutë, që thamë 5 minuta më bet. Një orë fiks me orë dorë kemi biseduar. Po, esenca ishte kjo. Që, ne së mund të lëmë t'i nuk e le njeri u lekun t'i ikit nga dorat, t'i dali nga shpia. Kështu që ne do të mbajmë të gjitha format. Tani kur ti ke fund fare, ndërkohë që studentët ton, Lale, ti nuk je universitet, se po që i pa akredituar, fshi buzët me atë diplomë, ose që ti edhe skeç bën. Dolën brava i thamë ç'na than, ata na than këto që i thamë ne, që i than ata. Ta ndjekim. Sa shumë thënë. Pas një bisede që bëm me rektorin e këtij universiteti, na u premtua se 300 mijë lekë, i cili ishte kërkuar në formë rikato, pra si formë presioni që këta student të mos largoheshin, nuk do kërkohet më. Por do t'i përmbajnë kontratës dhe në rast se këta student do largohen nga ky universitet, do paguajnë të gjithë kamat vonesat. Të shkosh kamat vonesat do ishte më mirë të paguajnë 300 mijë lekë. Po çështja e 300 mijë lekësit ishte se nuk ishte i shkruar as gjikundi dhe kjo ishte një formë presioni që ju bënin apo? Po po, kjo ishte një formë presioni. Tash e heqën ata presionin dhe nxorën presion tjetër më të madh.
sepse këto punë kam atë vonesë të paguën në moment që paguat fatura, jo pas 3 vitesh. Çfarë do bëni? Ne kemi vendosur të rregullojmë sepse nuk e kemi të sigurt se do rihapet përqesja e palit. Po të hapin procesin e apalit do të qëndroshim, tani nuk kemi asgjë konkrete. A, procesin, fal? I apalit. Okej, akreditimit. Okej. Për momentin ky proces është i bllokuar. Këtë na tha edhe ne rektori. Pra, ju keni vendosur që të largoheni. Rektori tha, në rast largimit të studentëve, mjafton të bëjnë një kërkesë brenda afatit, pra para datës 15, po? Të bëni një kërkesë. Bëjmë kërkesë. Mund të largoheni, por do paguani të gjitha kamat vonesat. Ndihem shumë gëzuar nga kjo universitet, se kohë pas kohë po të ngjaj fjalët që si pas kontratës. Ish gënjur ndihem domethënë, s'ka pse të kërkohet kamat vonesa mbasi i ke paguar ne detyrimet e kasit çdo kështu. Kasin e parë kërkojmë fund janari domethënë, para se të vi sezoni provimeve, i cili vjen në shkurt, thot atëherë thot nxjerrin lajmërimin, thot që keni për ta paguar kasin e parë. Kasin e dytë e paguajmë nga maji domethënë kur vjen puna e. Kohë në kontratë kur janë të shkruar si data? Në kontratë në tetor, por ne nuk na kanë thënë gjë, domethënë, as për kamata, as për gjë fare, domethënë. Duhet ta paguani si rregull në kontratë në tetor, por nuk ju a kanë kërkuar dhe mund ta paguani deri në janar apo deri në janar. Deri në janar para provimeve, domethënë. S'kam pse ta nxjerrin tani kamatën ata ta bëjnë presion që ke për të paguar kamatën kur e kemi vendosur për tikur që s'na jep siguri, domethënë. Pra, e keni vendosur që do largoheni? Po, po, jemi rreth 15 veta të klasës, kemi personat më aktiv që e kemi vendosur për tikur. Një rivalitet, more, dhe rivalitet, kusht marri studentët, thot rektori. Studentët tonë, o vla, dhe kemë një vënd, që bëm 3 vjetë shkollë, pak në njifet që e bëm si shkollë. E, vërtet. Një gjellë qemë, që do me thonë, në sistemin tonë arsimor universitar. Jemi shumë të mirë tek arsimi. Ka një kontratë e cila normalisht nuk thotë të mbajnë kaq tek, mbajnë aq tek. Ka dhe një gjë tjetër, një parim. Në qoftë se ke kamat për të paguar, e paguan kur bën pagesën. Jo po u solle mirë ta fali, po u solle keq do e paguash. Ska. Nëse mos të largohemi nga sistemi universitar, para ca ditë shtu trajtuam rastin e një zonjushe, e cila për shkak të gjendjes ekonomike, por dhe notave të shkëlqyera që ka, duhet përfiton dhe bursë. Unë mblodh këshilli komunës, kur ju tek, kur ju tek në sensin që i kishte vajtur vendimi qeverisë me vonesë. I qikaton po me vonesë, u bë vonesë e sapi. Edhe në fund fare nuk u miratua. Kur shku me interesuar në për institucione, në thamë prisi se ka vetëm kjo komunë, është në rangë kombëtar kjo vonesë, mirë, që do bëjtë, do të zgjidhim ta. Sot, bashkë me Xhaxhain e të interesuarës, shkuam tek Ministri i Arsimit. Përgjigja që morëm, kismet, të ndjekim. Jemi pranë Ministrisë Arsimit dhe Sportit përsa i përket problemit të bursës së mbesës zotit Bedri Koçi. Ku qëndron problemi? Problemi qëndron se kanë përfituar bursën e mbesës edhe kanë ngecur, nuk e merë dot bursën se ka mangësira në datën e miratimit të këshillit të komunës. Dhe qëndron, tu qëndron gjithë problemi. Dhe unë, e pas të arsyesme, nuk gjeta për kraj, dhe drejtova ministra alarmit. Ne kemi qenë tek komuna edhe tek universiteti... Ke drejtoria arsimore, Arnalek, dhe ke universiteti Aleksandr Gjovani. Në Elbasan, dhe përstaj këtu të ministri arsimit. E kuptoj. Mirë, do të hyjmë në brendësitë të Ministrisë Arsimit dhe Sportit, do të flasim me zëdhënësin për shtyp për të marrë një përgjigje konkrete për këtë problem. Ja pra miq të dashur, sa po dolëm nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, ja paraqitëm problemin zëdhënësit të kësaj ministrie për sa i përket edhe mosdhënies së bursave për gjithë studentët. Ai na u përgjigj pasi nuk është një problem individual, por është një problem për gjithë Republikën e Shqipërisë. Është duke u shqyrtuar për të dhënë një VKM për çeljen e bursave të gjithë studentëve. Po. Tani unë kërkoj të drejtën e tim të mbesës time, kërkoj të ta marrë bursën, sepse po të digjet dhe ky vit, vitin tjetër nuk e përfiton dot bursën, me mesatare të larta është. U doq.
E si që me privatin çfarë tani u morëm dhe me shtetin, pak. Kjo ishte ideja sistemi. Ky është sistemi i arsimit këtu në Shqipëri. Universitar. I ri lindur. E, një pjesë është i pa akredituar, ky që është i akredituar ka këtë punë lekëve që se vetëm që nuk e ka pa akreditim i mirë. Këto, nuk duhet lut antena. Me këto antena ne kemi mbërritur në fund të emisionit Alarm dhe sigurisht që do të shihemi sërish nesër në orën 21 këtu në Ora News. Ritransmetimin e kësaj puntate po nesër në Channel 1 në orën 25 minuta për kontakte. 0-6-19-20-0-0-0, pra 30-31, vetëm SMS, mund të pareqitini këtu në ishki në studio rruga Aleksandër Mojsiu, ose mund të dërgoni një email në alarmet@oravisnews.com. Deri nesër. Jo, frit, e lash për në fund. Ha, që më dëshëm. Jurim Klajdit 100 vjeç ditën e që ka pasur dje, po dje ka pasur, po dje se kështu. Shumërime për Klajdin, shumërime për ty, edhe duke bërë kështu tani, si kur si jam, i peshë që tjeti? Natër. Shkon shumë e virgjërisht.